Në plejadën e ndritur të kolozve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, një vënd më rëndësit posaqme e zën edhe dëshmorët e kombit Eles Gecaj dhe Magjun Berisha. Me tiparet e njerëzve të mëdhej, të thjesht, të heshtur, veprimtar të palodhshëm të qështjes kombëtare, të dashur me miq ndërsa tash për armiq, luftetar të zot derin flim, sidomos pas rënjes e tyre heroike, ata kanë hyrë në zemrat e djalërisë shqiptare dhe mbar kombit shqiptar. Një ndër figurat emblematike të luftës së lavdishme të UÇK-s është padyshim ajo e Eles Gecajt nga Lluka e Ulët e Deçanit. Emri dhe pushka e tij janë lidhur me emrin e betejave ngadhnjëmtare anë kënd rrafshit të Dugagjinit. Eles Gecaj u lind më 11 shkurt të vitit 1951 në një familje të dalluar me tradita adhëtare, e cila dha një kontribut të çmuar në luftrat e parreshtura për mbrojtjen e Trojeve të rrezikuara shqiptare. Kulla ku u lind Elezi ishte bërë streku mblidheshin burrat më në zënë të kohës. Ajo u doq 3 herë, por as një herë nuk i likështoi luftëtarët e lirisë nga kjo vatër e rezistencës. Në një frym të tillë adhëtare u rrit luftëtari i dalluar Eles Gecaj, i cili qëndroi vertikalisht në rrugën e lirisë gjatë tërë veprimtarisë së tij jetësore, duke e përmbyllur me aktin më sublim, rënjen për atdhe. Eles Gecaj qëndrinin e hershme ranë kundërshtim të hap me regjimin serboslav, prandaj gjithmonë ishte në shënjestër të tyre. Për këtë shkak, edhe u burgos si kundërshtar i regjimit. Ai nuk u likështua as atëherë kur ju burgos vllai i madh Tahir Geci, përkundrazi ky reagim i pushtuesit e forcoi edhe më shumë në rrugën drejt lirisë. Lezi që prej vitit 1981 ka qenë holmësy e pushtuesve. Ka qenë i përndjekur me pas dënimit të Tahir Gecit vllait madh, atëherë ju shuan Lezit. Një për ju dhe burgosin, pas munges të fakteu për me majtë matutje, e lerun, pas taj prapë kërkun. U detyru të emigrojnë në Shqipëri. Me të thonë drejten, një nërmoshatore që i kem pas, matë debocim, është kënë e Lezi. Që jonë kënë të ndukë shumë moshatore e Lezi. Edhe vujt jetë edhe është i rritun për një familje shumë të mirë. Brez mas brezi kanë thonë trima, si babgjyshin, ojst edhe shumë, deri sa rada betëherë kishte ura për ojst. Me qenë se aktiviteti ti edhe pas daljes nga burgu ra në sy të pushtuesve sërb, Eles Gecaj u detyrua të lë familjen Kosovë dhe të ratiset në Shqipëri e prej andej kalon në Zvicër. Mirë po, edhe atje aktivitetin e ti adhëtar nuk do të ndalë për asë një qast. E njekën, dijet udba sërbe, edhe u detyrua të migrojnë në prendim, në Shqipëni, në Kroaci, gjithmon. Kupin një ka thysë disë së hërë vetëm. Shpesher ka ndodhë që atër ishin ordit serbe të ujtu i basis shatra tera e maltretime, e lezin shumë të rrasë që ka fjeti, thëmë, është bregulli i thysë edhe nara kur ka ardhë, i në ka po shpejtë është këthyje. O shtirë një njëj të akcej një kufi vetëm dhe të këtë thejet në të ko. E lezi ka qenë i tilë, po ka qenë dhe i përgatitën fizikisht. Jehona e krismave çlirimtare në Dugagjinë e Magjër do ta sjellë Lezin në Trojet e të parve, i mbushur me mallin kurdoherë të zgjuar në mendjen dhe shpirtin e tij. Duke qenë i tillë, Eles Gecaj pas një hezitim do të ju bashkohet radhëve të UÇK-s, sepse në Kosovë po shkelej e nëpërkëmbej padrejtisht e drejta kombëtare, e drejta për të jetuar dhe dinjiteti njerëzor i shqiptarëve. Me njëherë pas kushtrimit të dheut, Eles Gecaj e la Zvicrën dhe përgjithmonë kthehet në vendindje për t'ju bashkuar luftëtarëve të lirisë në përvijat e parët e frontit, duke marrë pjesë në një vargë betejash të përgjakshme, ku u dallua për trimëri e guxim të pashoq. Trapoj në shtabin e UÇK-s, takova pasen Eles, i cili kishte ardhur nga mërgimi për t'ju bashkuar radhët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Pasi ndajtëm atje në 3 ditë, qëndruam u armatosëm dhe kemi ardhur bashkërisht këtu në zonën e lirë që e kishim qendresa Rishrat ishi dhe Dushkoja. Duke e parë këtë vendosmëri me urdhër të komandantit të zonës operative Dugagjinit Ramush Haradinaj,
Eles Gecaj emërohet komandant i batalionit të dytë dhe ndihmës komandant për moral i brigadës heroike 131 Jusuf Gërvalla. Eles Gecin kam pas mundësi edhe me bisedu për luftën. Edhe te ka e kam vrejt një siguri të madhe se lufta jonë është e drejtë edhe se do të luftojnë deri në liri. Gjë që edhe aje bëri deri në flijimin e ti. Në ditë e para, kër është bashku luftës, asnjë nuk ka pas dyshim se cili është pozicioni i ti, apo ai me automatizëm e ka marrë vendin e zëvendës komandantit për moral, që është një përgjësi, ndoshta doket modeste, po shumë e peshë për një luftë, për një luftar i cili duhet të jetë i gatshëm për sakrificë. Emri i tij është i lidhur ngushtë me shumë betejat UÇK-s të zhvilluara kudo në për këtë tokë të ujitur me gjakun e dlir të çlirimtarëve të kombit. Elezi kurdoherë mbilte në zemrat e luftëtarëve të lirisë dashurinë për atë dhe, për traditat dhe virtytet e larta të shqiptarëve në për shekuj, ndërsa urrejtje për armikun dhe të rathtarët e kombit. Kujtohet kështu shumë mirë, ku delte për arreshtit me ato fjallë të mira, me ato fjallë të ngrota, si thashtë para ushtarëve, të bëndë të përshtypje se kishte një malë për vendin e ti. O ku një burë me karakter të madhë, me moral të fort, që gjithë ushtria kemë pas lakmi një njeri i më shumë, më thonë, se ishë maj vjetër se na, edhe i pari çdo betejë si u bën rrofshin e Dugagjinit e Lezgjet si u koni i pari në atë betejë. E kishte një forcë në vetveten, një besim në vetveten se do të vim dhe do ta bëjmë atë që duhet ta bëjmë dhe ta sjellim Kosovën në këto ditë që pikëzojmë nesër. Lezgjeti ka shumë me krye detyrë deri në flijem me përgjegjësi shumë të lartë dhe ajo punë e tina, ajo gatishmëria e tina, ai komunikimi i tina me ushtarët ka bërë që kjo brigadë ta merr epitetin brigada e pathyeshme. Maxhun Berisha u lind më 9 tetor të vitit 1962 në Prapaçan të Deçanit. Rrjedh nga një familje bujare e patriotike e cila dha një kontribut të madh në çështjen kombëtare. Maxhuni pati një fëmijëri të vështirë. Ai ishte bururuar para kohë, pasi që oda e Maxhun Smailit ishte kthyer në një odë kuvendare ku bisedoheshin dhe merreshin vendime të rëndësishme për çështjen kombëtare. Kështu a ishte brumosur me idealet tiridashse, i frymzuar nga familja Gërvalla me cilën kishte lidhje gjaku, si edhe nga Jat Ibrahimi, i cili kishte lënë gjurmë të pashlyra në historinë e popullit ton, si pjestar i brigadës së 3 sulmuese të ushtrisë shqiptare të drejtuar nga Shaban Polluzha. Jasë janë shrej se këto kom për vetë jure. Dhe të din kërën gjenerate e re po edhe të vjetrit. Nuk këllëshojmë venin tërë kur satë jemi gjallë. Familja e Maxhun Smailve të Prapaçanit, çdo herë ka qenë, çdo periudhë kohore ka qenë, kesh me pushtetet e atëhershme, edhe me pushtetin Serboslav. Dhe kanë pasë peripeci e katra hura, disa herë kanë qenë të Burgosur, kanë qenë të thirrën biseda informative e tjerë. Oda jonë ka luajtur për rol të rëndësishëm në ndërtimin e personalitetit të Maxhunit, pasi që ajo ishte kthyer në pikë takim të shumë veprimtarëve dhe patriotëve të asaj kohe, siç ishin Smail Haradinaj, Jusuf Gërvalla, Kadri Rexha e shumë e shumë të tjerë. Në vitin shkollor 1982-83, Maxhuni regjistrohet në shkollën e lartë pedagogjike në Gjakov, studimet cilat detyroti ndërpres për shkak të përndjekësve, ku përpasoj emigroj në Zvicër. I ndihmuar nga veprimtari dalluar Haxhi Berisha, djali Haxhës së tij, atje do të kyçet në lëvizjen patriotike që në atë kohë vepronte në Mërgim, ku dha kontribut të madh në grumbullimin e ndihmave për Kosovën dhe në sensibilizimin e çështjes kombëtare. Me përshkallëzimin e dhunës dhe represionit sërb në Kosovë, sidomos pas ngjarjeve të Likoshanit dhe të Qirezit në nëntor të vitit 1997, Maxhun Berisha vendos të kthehet në vendlindje, duke e parë se lufta ishte në prag dhe asaj lufte i duheshin luftëtarë të lirisë. Pas ngjarjeve të Marsit në Prekaz e sidomos pas 24 Marsit, Maxhun Berisha vuri kontaktet e para me ushtrinë shirimtare të Kosovës dhe me komandantin e zonës operative të Dugagjinit Ramush Haradinaj, nga i cili merr konfirmimin për të shkuar në Shqipëri
bashkë me 6 djemë të Prapaçanit për t'i sjellur kështu armët e para në fshat. Me Maxhunin kemi biseduar disa herë rreth luftës, qoftë para zhvillimit luftarake, qoftë në situata tjera, dhe ka pas siguri se lufta jonë është e drejtë dhe se duhet luftojmë në mënyrë që e drejta jonë të fitonë. Përmes nipëve tonë, Islam Naim dhe Florim Mustafa, e vum kontaktet e para, pra mendimin e tyre, ata na ndihmuan, na orientuan dhe na ofruan gjithë lehtësira që ta kemi kontaktin e parë me forcat e ushtrisë lirëtorë të Kosovës, konkretisht në shtabin operativ të zonës operative Dugagjinit. Më kujtuat pasardhës heroike të Gazmet Dragon Mehmeta dhe Him Haradinaj me 24 mars 98 dhe varrimit të tyre me 28 mars 98 në varrezat e Gllogjanit, edhe qytetarët e Prapaçanit erdhën për ngushëllime. Dhe më kujtuat kur Bazhun Berisha, Agron Berisha edhe disa të tjerë të rinj e shprehën vullnetin që të takohet Ministrisë së Ushtrisë Qendrore të Kosovës, të ta shohin përse afërmi uniformën e Ushtrisë Qendrore të Kosovës. U organizuan, u mobilizuan, edhe vendosën që të organizojnë radhë të UÇK-s. Kenë kontakte me shtabin e Gllogjanit, edhe shkojnë në Shqipëri për dërgimin e armë. Si iniciator i këtij grupi ishte Maxhun Berisha. Me 12 prill, kur ka qenë shkumja parë, 7 pjesëtarë të Prapaçanit janë shkuar për armatim. Do të thonë, komandant i këtij grupi ka qenë Maxhun Berisha dhe kanë sjell armët e para, e janë armë Gllogjani janë përsjell për Prapaçan dhe kanë vazhduar aktivitetin, organizimin, krijimin e shtabit lokal të UÇK-s për Prapaçan, ku ka qenë edhe zavans komandant i shtabit lokal për Prapaçan. Ordhja e tina, natyrshëm se na ka dhënë moral dhe një guxim më të madh. Aq më tepër që gatishmëria e tina për me marrë përgjegjësi me udhëheqës batalionin e vijave të para, pikërisht në vendin ku jemi tash, domethënë se Maxhuni udhëheqë këto pozicione, ka qenë njëna prej fuqive shtesë që ka marrë ushtria lirëtorë. Pas organizimit të fshatit dhe emërimit si zëvendës komandant i shtabit lokal, Maxhuni do të marrë pjesë gati në të gjitha betejat përgjatë gjithë vijës së frontit në Dugagjin. Bashkëluftëtarët e Maxhunit flasin me pietet për guximin dhe heroizmin e tij. Maxhuni, në mëngjes kur u bë ke mobilizimi i qytetarëve, i ushtarëve këtu për me shku në vijat frontit, ishte i pari që u deklaroi ke vullnetar. Maxhuni ka qenë i vendosur në aksion. Aty ku ishte rreziku më i madh, Maxhun Berisha kishte dëshirë që të shkojë dhe të dilte kra shokëve të tij. Pra dallonte nga të tjerët. Ardhja e vëllait të tij Aliut nga Norvegjia veç se ia ngrit moralin ushtarak Maxhun Berishës. Duhet ta them që këtë organizim brenda fshatit dhe këtë moral që kishte filluar në fshat e ka rrit veçanërisht periudha 98-s, veçanërisht ardhja e djemve tonë dhe nga jashtë. Këtu mund ta veçoj rastin e ardhjes së vëllait dëshmorit, vëllait të Maxhunit, Ali Berisha, i cili erdhi nga Norvegjia. E posh të arsyshme edhe me vullnet shumë të madhë, kur ndizhova se edhe bashkë fshatar tonë, një ndër të asfish edhe vlavim, Maxhun Berisha, e vendosa se të vije pak a shumë të ndimoj këtë një vlazni. Në betejat e Logjës dhe Kryshevcit, Maxhun Berisha ishte në balë të aksioneve me që rast të armikut ju shkaktuan humbje të mëdha. Pas ulmit të parë të ndërmarë nga forcat e UÇK-s që ishin në fshatin Luqë, me datën 5 korrik të 98-s, kemi arë një grupë prej 16 vetash. Në mes në luftëtarë për Prapaçanit ka qenë Maxhuni, gjithësësi, si kur në çdo betejë tjetër. Në kry me Maxhun Berishën, kemi kalua të pari bregit jazit, kemi ardhe dhe jemi vendosin në pozicione këtu, mrapa të në pive këtu. Forcat serbe u detyrun të rriqen pas humbjeve, jashtë zakonisht më dha edhe në material luftarak. Nuk është e rastishme që jemi taku me Maxhunin këtë betej, se Maxhun Berishën e ki taku të gjitha betejat e rafshit Dugagjinit. Kur ka nërë një grupë i Prapaçanit, po pikrisht jemi taku me Maxhunin mas asoj shfije që ati. Dhe mas asoj kohë, e kemë bo një konsultim me Maxhunin edhe për mi shkatru forcat serbe në atë pozicionin, në konë pozicionin, dikun rrëth
si mas informata u kanë qenë dikun rrëth 4500 forca. Dhe ma vun ka orë një mjet tjetër motorizus, i pa blinduar, një cilë i Magjuni me njëherë ka dhenë urdhër që të sulmojmë, ku është demoluar i teri automjeti i cili ka qenë i mbushur me plot polis dhe ushtarë dhe paramilitarë serbë. Magjuni ka qenë në këtë pozicion këtu, bashkë me një grupë ushtarëve nga Broliqi. Aty është villu një luftë ashpër, forcat serbë hasën në rezistencë të madhe edhe u tërhaqen. Magjuni Berishën në kokon edhe letë me gjetë edhe me njoftë. Kush ka pas guxim edhe forcë më shku në përvija të frontit e ka taku si një njeri shumë të fort, me moral shumë të atashëm, si që konë Magjuni edhe shumë shokti, Lezgeti, Shkelzen Haradinaj edhe shumë tjerë. Edhe në betejën e lavdishme të Rastavicës dhe të Gërdajave në Carrabreg, Magjuni dëshmon guxim të jashtëzakonshëm dhe trimëri të rrallë në mbrojtje të pozicioneve strategjike të UÇK-s në Dugazin. Ndaj sot bashkëluftëtarët e tij me krenari e përkujtojnë lavdin dhe heroizmin e tij. Me datë 24 është të bëhë sulmi masiv këtu në Rastavic që kanë nërë forcat serbe këtu në buzë asfaltit. A ditë ishte këtu zjarri ma intensifikun. Kështu që për në atë kohë do thotë ishte sulmi ma i madhe i granatat diku rrath 110. Tha të zakë jam interesun diku ku ka nevoj me marë pikën e fort. Thash nëse është ashtu atër po ju lo këtu në pikën e bunkerit, sepse në këtë vend ishte bunkeri. Dhe i vetëm i vend i fortifikun që ishte këtu në fakt. Po edhe ishte i pika a parë do thotë pozit për balë armikut. Dhe e di që Agronin dhe Magjunin i kom lonë këtu. Ishte ajo kohë kur në Kosovë ishin paraqitur shkëndijat e para të luftës armatosur. Kështu, Kosova dal nga dal, fal bive të saj më të mirë, po kthehej në një vatër të pashuar të zjarit kryngritës. Magjuni nëne për mas pari, për herë të pari njoft këtu, ku më ka ardhë ndim. Për në Gërdaja, për herë të pari këm njoft. Unë si më njëmë koni shumë i ri atëherë, po ajo koni në luftëtarë që ka pa ka, si kur Magjuni Berisha. Natë qoshin anëna, natë skajnë atje, ka qenë i pozicionu Magjuni, pastaj ka qenë Smail Geca, Delia dhe të gjithë bashkëluftarë që kemë taku ati grupit të tetë. Mirë po, ai ka vazhdu pa ndërprerë, na ka mundësu edhe ne tjeve që ka kemë qenë natë qoshin atje, mu bo tërheqa. Dhe më thonë, ai ka lëshu si imrami pikin këtu, dhe na ka mundësu neve që tërheqim në të një një farë vije që do të shini dhe shumë e vogël. Në estret, ku ka marrë në mëngjes kësajta, jëmë hi këtu për pjetë dhe ku këshyra aty vendin e gjarjes ku i kemë dzu shkijet edhe e këna pa vendin e gjakut aty, po ata këshin pa marrë kasht dhe qita aty në atë vendin ku i kemë ardzu shtatin konë. Edhe armën si duke të ka zjedhë për trupin e vetë. Dhe vërtet, ajo leqin shkëke për shtati, por edhe gjithmonë ate ka ditë me përdor, edhe si ju ka dhinë për me përdor kuna janë mikut. Ate ka pas një veti, nuk ka pritu kur, gjithmonë e kemë pas vullnetar, pra ndaj me përshkru biografinë me një minut është e pa mundun. Por është një shembul se si ka pas Kosova djemë të tilë të cilës kanë pritu me dhonë jetën. Ndima ti, jo vetëm si person, sepse ndoshta tash duket pak 2 vjet ose 3 vjet, por për ne është një përvërsim shumë i madh dhe ishte një forcë morale që kishte ardhur në këtë fshat për shembull. Po ishte edhe më tepër për mua sepse një ishim që më herët si me aktivitet politik në atë ku, po edhe me aktivitetin e luftës që e bëm. Shumë i ofërt me shokët e luftës, por ka qenë shumë i ashpër ndaj anëmikit. Ajo më lënë që ta kujtoj dhe ta gjithmonë ta takom në mendjen e një bashkëluftëtari të tillë. Ti jep të përshtypin e një njeri të urtë. Mirë po Magjuni në front ishte djali fort, djali që jep të moral, djali që njëllë të optimizem, kështu që më kujtohet vetëm përshjeshja ati dhe më tha të zakë zgedhë ma vendin ku o mas forti, ta maj ku orë më shmelëshu. Dhe ajo për mu ishte ajo morali i madhe, ajo ishte ajo forca edhe për djemë të lutë, po edhe për mu. Duke para aftësi dhe shkathësit e ti ushtarake nga shtabi operativi zonës, Magjuni shumë shpejt, merë detyra dhe përgjithsi të reja si zëvëndës komandanti batalionit e partë të brigades 131 Jusuf Gërvala dhe komandant kompanije pranë kësaj brigade. Këto pamje janë filmuar nga dore e dëshmorit Magjuni Berisha, ndërsa në sfond dëgjohet zëri ti prej luftetarit liris. Dhe që po shifët për parën, është gjamia e i rëznicit.
Për aqët nekët nuk kanë kursyrë, as objektet fetare, as ambulantat, as kur gja. Në vargun e gjatë të betejave që lanë namë në historikun plot lavdit të luftës UÇK-s, pas një dyshim do të mbetet beteja e Urës e Pozharit, ku protagonistët kryesor ishin dy margaritar të brigades 131 Jusuf Gërvala, Eles Gecaj dhe Magjun Berisha. Brigad kjo që më të drejt ka marrë epitetin si brigada e pathyshme e ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Elezi edhe Magjuni kanë marrë pjesë në shumë beteje dhe në shumë veprime luftarake që kanë ndodhë në Dugagjen. Duke qenë edhe siguri për tjerët, sepse kur i kanë pa të tjerët, Elezin edhe Magjunin, si po përbalën luft, e ka kriju siguri. Strategia e Magjun Berishës, i cili atë ditë më ka dhonë shumë ide për hapin instikomeve të reja, njëherit edhe mënyrën se si të pozicionohem dhe të veprojmë në rast të sulmeve të vazhdueshme që u bëshin në atë periudhë. Beteja Pozharit është konsideruar ndër betejat më të përgjakshme të ushtrisë lirimtare të Kosovës në rajonin e Dugagjinit, më konkretisht brigadës 131 Jusuf Gërvala. Jemi pikrisht në vendin ku është zhvilluar betejë dhe forcat serbe përpas pengjeve shqiptarë që kishin vënë plan parë në vijën e parë, tendenca e tyre ishte të thënë vijat e pozicionet e UÇK-s dhe njëjtën kohë depërton në zonën ose në brendinë e UÇK-s. Me të filluar luftimet në betejën e Pozharit, menjëherë u shkojnë edhe përforcime luftëtarëve që ishin në pozicione Eles Gecaj, Jah Gecaj, komandanti i batalionit të parë i brigadës Adem Haxhosaj, Magjun Berisha e shumë të tjerë. Duke e parë situatën e tendosur, komandanti Adem Haxhosaj përmes radiolidhjes kërkon përforcime ushtrake nga komandanti Daud Haradinaj. Dhe për një kohë shumë të shkurt kanë mbri dhe kemi filluar konsultimin se si të reagojmë dhe si të bëjmë sulmin ndaj forcave serbe. Pasi mbrim këtu, pasi mbrini shkelzeni këtu në këtë pozicion, kemi marrë një grup për 5 ushtarëve dhe në kuadrët ati grupit ka qenë edhe Magjun Berisha. Kemi hinë e anën e poshme të fshatit dhe kemi kalu të xhamia Pozharit. Pak minuta ma vonë, forcat mëdha policore ushtarake janë arë pikrish në këtë vend këtu edhe ka fillu beteja. Ne vështë të njemi bashku me gjithë edhe kemi fillu operacionin e asaj kohë me dy sulme, njoni ka qenë nga Lumardhi për Lukë edhe kryqëzimi pikrish të Ura këtu dhe ndërsa tjetëri ka qenë nga hyrja Kodralis, ona e poshtme e Pozharit. Në momentin kur kemë bri në këtë pozicion, ne zbashku me Magjunin dhe grupin që e kishin me veti, kemë kalue rrugës dhe kemë filluë me njëherë sulmin tjetër, kur imi afruë afer pozicioneve ku ishin blindat, kemi gjujtë dyherë me zola, atë në atë moment janal blindat dhe ne imi afru dhe i kemë dapu dhe blindat forcave serbe. Mendoj që Anmiki ka përjetue një disfat shumë të malë. Ka qenë me gjitha njësit motorike, kanë metë, këtu spok të kanë metë 30 e vramë. Me marrin e blindave, unë në atë moment kam fillu të i tërheki mitrolezat, Magjuni, posa i ka një qëtenat nga pjesa e kryqit atje, ka shku nga ona e kulës, në atë moment është gjujt nga forcat serbe dhe është vra. 10 metra për këtujt, kur edhe ka pas kontaktin fizik Magjun Berisha me tankësin armike, se Magjun Berisha fillim ishte ka godit tankin edhe ma vonë nga tankisti ka marrë një plumb mitrolozi në brije dhe ka mjeti vramë kratë e Haxhi Berishës. Kontributi Eles Gecajt dhe Magjun Berishës në betejën e Pozharit ishte i pazëvendësueshëm dhe jetik në suksesin e kësaj lufte. Ata, të ndihmuar edhe nga bashkëluftëtarët të tjerë, në mesin e cilëve dhe komandanti i brigadës së pathyeshme Jusuf Gërvala, general Daud Haradinaj, i shkaktuan humje të mëdha armikut si në njerëz, po ashtu edhe në teknikën luftarake deri në rënjen heroike. Ishte koha kur ushtria shërimtare e Kosovës po marshonte me hapa gjigant drejt fitores përfundimtare. Në këtë betejë kam rrie Daud Haradini me Elezin, kanë dëpërtuar ndër pluma dhe kanë mrrë. Po ashtu kam rrimë Magjun Berisha me Demlulin, cilin e kom edhe në trak mui me kur më thot me Demin mrrim më nxjerrëm këtu.
do me thonë edhe për kundarzi vija u frontale që i kishin, ata më rrishin aty ku zhvillohen edhe betejat më tashpra. Me urdhën të komandës brigadës, na ecim për para dhe nga pozicionet që i kishim në shatin Ratishet, je, erdhen për 2 km u pozicionum këtu. Rreth orës 12, kur ka fillu sulmi, unë Adem Haxhosa ishim në pikën të lumardhit që ishin, edhe ata kishin ecë për para për konsultim të vijes frontale, dhe në momentin e krizmave të para kemi ardhë nëjna, jemi taku edhe me Basin e Lezë, ku të në tre kemi mbrit të partë në vendin e Ngjarës ku filloi betejë. Këtu kanë qenë Enver Dobraj, Haxhi Berisha dhe Bajram Lataj. Jemi ngjit për pjetë këtu, edhe këtu ishtë ju bua luftë e rept, si stojnë dhëmë për dhëmë. Shka munda me vequ për e Lezin, tonë na jemi konë kanal, e Lezi midis asfaltit. Bile shumë herë ja ka dërek vrejten edhe komandanti Shkelzen Aradini, si bje pak, a i vesh në kom, ka gjujt në stop. Një grupi shokve tani sulmoj pe ati krajt anë i lukë solt, edhe ata ty kalu kanalin kënej, e Lezi asë një nuk e kalëshu gjallë me dalë kënej. Falë trimëris dhe luftës heroike që bën ushtarët e brigades 131 Jusuf Gërvala, forcat sërbe u thyen keqë, duke lënë dhjetra të vrarë në këtë fush betej e më pas të tërhiqeshin me turpë. Dikon parafërsisht këtë vend këtu, ka kris një rafal, e ka kap o plagu e Lezi. Shkelzen e Radini ja kanë gjitë edhe ka tërhek, diku parafërsisht 10 metra edhe kemi kap edhe shok, tjera kemi që të poshtë. Ky është zëri kumbus i legjendarit Shkelzen Haradinaj dhe luftetarëve të lirisë e Lezit e Maxhunit, vetëm pak minuta para se të bijë në fush betejën e Pozharit. Thamon ku dritarja poshtër e kom pa që ka raqë shtu, në gungë edhe tha shok më më këputi. Kom hajte e kom kap, më ka thonë Shkelzeni mos u lega ligec. Edhe e kemi kap. Shkelzeni më ka thonë shokve o shpejtoni, shpejtoni ta kapim me Lezin, se vazhdimisht plumët e rreshin, po njeri kura me ymër pështon. Dorë pas dorë është, e kam marë unë, e kam hekë një jakne, i kam shtru për fundë dhe e kemi kapë me ushtarë dhe e kemi tërhekë të ato shpijat atje poshtë, ku shifën piktuit, dhe në tërhekje si për pamri, akoma në atë pjesë, e Lezgjecin rënë jetë. Humbja e cila u mora ditë nuk e dëmtoj moralin e ushtrisë, po ndodhe kondërta falja Lezgjecit vlaut të e Lezit edhe falë shumë bashkë luftarëve të Maxhunit, e lufta vazhdoj, po e mira gjithë kësa ishë që kur ma Serbia nuk e ka shkelë këtë pikë edhe përfundimisht Serbia është largu për këtujtë. Ka pasë edhe shumë beteja tjera, po kjo është njona për i beteja më të fuqishme cilën unë e kom përjetu fizikisht. Beteja e Pozharit është njëra ndër betejat që UÇK-ja ka shumë me folë për të dhe Kosova dhe ka qenë beteje e fitume. Ramja në betej e Lezgjecit, Maxhun Berishës, por edhe shumë luftarëve tjerë të zëtë, është dëshmi ose spjegohet me vullnetin e madh tyne për luftë derin liri. Janë dy figura poliedrike, janë dy figura të cilat për shumë ko ishin dhe mbeten njerëz frymëzim betej të ushtrisë lirimtarët Kosovës dhe të angazhimeve për lirina dheut. Kemi përgjësi njëmi herë më të madhe për të quar në vënd, amanetin e tyre. Një ditë para se të bijen heroikisht
Elezi e Magjuni, shkuan në shtëpitë e tyre, ata sikur kishin parandjenjë se të nesërmen do të bijen në altarin e lirisë. Dhe vërtet, ashtu edhe ndodhi. Elezi e kishte familjen që jetonte në fshat, edhe mulot tha mrat tha përshkojnë për home edhe pak buk tha si e milodh, tha dhe përshkoj tha dejtë e vorri babes tha si e mërzit diska. Kemi shku të vorri babes, për të shpia s'kum shku në kum kalu aty edhe kum shku në shtab. Fjallë e Lezi tha përshka zotën mërë basa sa dhe tha një punë tha unë tha ne jem tha 4-5 tha e ki edhe djallin ton këtu tha 4-5 tha jemi luft tha veç dikur tha tash ma shpejt tha s'ka qare për po dhmet për njerë se kush jetë tha nështë në bashkën e tha jes. Këto fjallët mi ka thonë më të mbramet, tha dhe shpasha zotë, tha cëllë me milion, tha thmin e liru Kosovën, tha s'duhet tjetër për muë. Tha unë nësë mëjmë e shpirti aspaka dhe qashu qush foli, qashu edhe vepraj. Familjet e tyre krenohen me veprat madhështore të djemve çlirimtar që përjetësisht fituan pa vdeksin. Kujtohet një moment të këqyllajmet në mbramje, ish familja Jashari, ish qipja të i folë. Qa dhe që të ndodhë, dhe duhet të konë të përgaditun, din të më botë fort, tha. E kesh për arsyshë, si adin qa dhe të ndodhë, me konë të fort. Natje, e po një shiteli vjerë, ish konë cëllë me i tele morë shitelin, e kënoj konë në azem a medelis. Dikur shkoj dhe dikur e lahë. Kur e lahë, thash, mos e lehë, thash, shite mëndë, ne, hajo është a zëtë vazhdua të tash. A di gjonë thash për ma gjonë bërishën si po liftoni me ta, thash, unë farë djallin, thash, pasha zotër bërë baca, thash, dhe thash, vesh mi madh vetën. Tha po dalë sonë, thash, mi po anonën e vetë, thash, natje vjenë, natje erdhë ma gjoni, jemi dalë natje me ta. Si një vrafshë, thmin që shi ke rritë, i ke eduku, pra dhe mas të është që është. A e duhta për bërë është. Ajo dalë në pëzharë, a një ishë luft atërën, për shërë, dinë promje në promje, është arra lija, tha. Unë t'i pritë, kur po vinu që keje me u bodarëkën këtu, edhe lija, tha, vëllaj, më vëra lezja deku në po, tha, besa dhe ma gjënë bërisha. Pa i më ka hujt nga të kërsët, e boni dertë, tha shajtë në në dha mbarë të kofë, ka falë zoti për që të zënatë, e kalonë, punën atje është arë mas lufte. Cëllë më bo lëftarë. Edhe kërë është ku, në ka thonë që ju me njëherë dhe të kthehin shpe, edhe unë nuk vanona shumë dhe të vija të, dhe të mboni vetën, dhe të mbroni vetën të në ditën e pikën e fundit. Vallaj, ja kujtoj, kërë vike që të mpromi, flenke, ka i herë e rralë ma vike, kërë delke që sajt dhe trop, e bikën e shkoj kënë ratish. E kishë në që ato të vogëllë, e mërsh në ngrëk. E ja bëjke babëzve të babi, a ja skrytë që këthe kemi këshyre. Shumë rralë është ardhë, dhe pse o kuon nga të këto, shumë rralë është ardhë në ka vizitu, po kur është ardhë me plët teshat të shtrisë, ja u kemi la, ja u kemi kep, ja u kemi pastru ashtu që është duhet edhe Anisa petë pra për shku. Nonave tjera jënë ku shku ka 4, 2, 3, besa krejte. Po mu të ishi që është duhet i kam dytë djallit e dytë mitë, 4. Kalon, balë që qërë, plëtë shpinë e kalon. Fështiro kënë për neve, po a petë o shku aty ku ka pasë qepë edhe që shka pasë qepë. Me kujtojnë fjallë të tine kur thejke që une do të liftoj deri në vdekje, që thmija jonë ta kenë, ta gëzojnë lirinë. Thank you.
Liria e shumë pritur shekuj me radhë, erdhi fal vendosmërisë çrimtarëve të dheut. Margaritarëve të lirisë siç ishin Eles Gecaj dhe Magjun Berisha dhe bashkëluftëtarëve të tyre të cilët me vendosmërinë e patundur janë ngritën namin dhe lavdin emrit të ushtrisë çrimtare të Kosovës. Me një qëllim e ideal të vdesin për atë dhe për një botë të re që lirinë e stulisur me gjakun djaloshar ta gëzojnë brezat që do të vinë. Dhe natyrshëm se sot jemi mungesë aty në njerëzve të cilët me të vërtetë edhe sot ndoshta ju kishin dashur Kosovës, jo për luftë, ndoshta po për sfida të reja dhe për përgjegjësi të reja. Kanë qenë djem që kanë pas një ide shumë të madhe, kanë pas vizion rreth procedurave të luftës. Nuk ka qenë e rastishëm marrja pjesë në luftime, tynë, po kanë traditë prej të parëve në periudhat ndryshme historike. Shpresoj që njerëzit që kanë përgjegjësi të japin vlerën e meritum gjithë atyne që u sakrifikun, njëjtën kohë të japin vend meritum edhe atyne njerëzve cilët kanë marrë pjesë në për këto betejë, këto qoftë në Koshare, qoftë në gjithë rrafshin e Dogagjinit, në Rrugov, e derën e Shalë Bajgorës, dhe në pjesë të Gjelanit, Lugin, Prasheves, po pse jo dhe Tetovës. Në ndërim të jetës, të veprës dhe rënjes së tyre heroike, shokët, miqt dhe bashkëluftëtarët, më 24 mars të vitit 2002, u angritën përmendoren e përjetësis të ure e pozharit, në vëndin kuran për të rilindur dy heroj të brigadës e pathyshme Jusuf Gërvala, Eles Gecaj dhe Magjun Berisha. Dhe si dy margaritarë, ishë ndrisin lirisë e Kosovës për cilëndran. Heroizmi i tyre për gjithmonë do t'jetë frymëzim për brezat që do të vinë. Me kërkesën e bashkëluftëtarëve dhe pëlqimin e familjeve, më 24 mars të vitit 2004, trupat e dëshmorëve Magjun Berisha dhe Eles Geci janë rivarrosur në kompleksin memorial në Glogjan, ku tani prehen të qetë pranë vëllezërve të tjerë dëshmorë prej nga përjetësisht i bëjnë roja dheut të cilit ja falen rinin, jetën dhe gjakun e tyre të lirë.